fundjava do të ketë më të qëndrueshëm, vranësira do të jenë të pakta dhe nuk pritet të gjenerojnë rreshje. Duke filluar nga dita e shtunë, dita e diel, gjithashtu do të jenë mbizotërimin e motit të qëndrueshëm, duke bërë që të kemi intervale të gjata me diel. Këtë jellime do të jenë dominante, kryesisht në zonat bregdetare, në qytetet e zonës ure, herë pasere kemi kalime të lera të vranësirave në pjesën e dytë ditës, por nuk pritet në rreshje. Gjatë fundjavës, temperaturat si pas sinoptikanve do të pësojnë rritje graduale, duke arritur deri në 36 gradë Celsius. Maksimume, ditën e shtunë, të kenë një rritje me 2 gradë Celsius, duke bërë që të regjistrojë vera edhe 35 gradë Celsius në rang teritori, pritet maksimume për gjatë pjesë bregdetare deri në 32 apo 33 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së diel, do të kemi një tjetër rritje të temperaturave të ajrit, ku do të jetë me 2 gradë Celsius në orën e parë të mëngjesit. Edhe mesdita do të ketë rritje të tyre, duke bërë që maksimumi të jenë 36 apo lehtësisht të kalojë edhe deri në 36 gradë Celsius. Të mbetet qasje me temperatura më të larta as Elbasani, Berati apo edhe Gjirokastra, ndërsa kryeqyteti Shkodra do të jetë fletës 35 gradë Celsius, via Bregdetare do të ketë temperatura të ajrit ditën e diel nga 32 deri në 34 gradë Celsius. Ndërkohë që fillimi i korrikut me përjashtim të hënës pritet të ketë prezent rreshjet e shiut, ndërsa pas pesë korrikut meteorologët parashikojnë një tjetër val të nxehtit afrikan, e cila pritet të sjellë sërish temperatura mbi 40 gradë Celsius.